Autoritetet policore gjatë ditës së kaluar kanë sekuestruar 3 automjete të tipit Renault dhe 2 BMW-ja. Bëhet fjalë për raste që kanë ndodhur në Gosivar dhe në rrugën Magjistrale Tetov-Gosivar, si dhe një rast në fshatin Kallnik, kurse janë privuar nga liria 3 persona. Në rrugën Magjistrale Gosivar Tetov, pranë pikës së pagesës rrugore Tetov, me automjetin Interceptor është matur shpejtësia e lëvizjes së një automjeti Mercedes me targat Gosivarit prej 178 km/h në një vend ku shpejtësia maksimale lejuar është 80 km/h. Shoferi, një 42 vjeçar nga fshati Çegrani Gosivarit, është privuar nga liria, ndërsa automjeti është sekuestruar. Në autostradën Tetov-Shkup është privuar nga liria një 42 vjeçar nga fshati Mitrashinc e Berovës, i cili drejtonte automjetin Ford me targa të Berovës. Gjatë alkool testit tek ai janë konstatuar 2,38 promil alkool në gjak. Automjeti është sekuestruar për procedurë të mëtejshme. Dje në ora 11:15 në stacionin policor në Gosivar, një 43 vjeçar nga fshati Gradeci Gosivarit ka raportuar se një ditë më parë rreth orës 21:30 është sulmuar fizikisht nga një qytetar nga Gosivari. Sipas raportimit, sulmi ka ndodhur në banesën e të denoncuarit pas një debati paraprak lidhur me pagesën për punët e kryera. Dje në ora 13:10 në njësinë policore të Arsës, një 66 vjeçar nga fshati Përshevc, në cilësinë e kryetarit të bashkësisë lokale, ka raportuar se është sulmuar fizikisht nga 2 bashkëshatarë të tij. Sipas denoncimit, sulmi ka ndodhur një ditë më parë rreth orës 11:55 pranë rezervuarit të ujit të fshatit, ku ishin angazhuar punëtor për riparimin e kolektorëve. Dje në ora 22 në njësinë policore të Zherovjanit, një 66 vjeçar nga fshati Zherovjan ka raportuar se është sulmuar fizikisht nga një 17 vjeçar nga i njëjti fshat.